Cila parti do të lutet dhe do të kërkojnë bërstetje për zgjedjet lokale, se lid partijake po bëjnë analiza dhe kalkulime. Njëra nga komunat më të mëdha është Tetova, me të cilën në aktualisht drejton të Uda Arifi, nga radhët e bdi BDIs. Prite që partia shqiptare në pushtet të ri Arifin, por nga anë atjetër me kandidat në Tetov do të dalje dhe Levizia Besa, partneri koalicionit të lësë dhe mësë, një kosishtë dhe partner qeveritar. Për më tepër, kandidat këtu prite të jetë kre Me që tash kanë filuar logaritjet partijake rreth asaj se kush me kë do të shkoj në zgjedje ose kush kujt do të jep mbështetje, para shtrohet pyetja për kë do të kërkoj vota LSDM-ja. nga mbështetësit e të sajnët e tofë, duke pasur parasysh se partneri u tyre në qeveri është edhe bëdë ja edhe besa. Kryetari lësë dhe mës Zoran Zaev për televizionin 21 tho se deri në fund të këti muaj do të jenë gati marveshjet për koalicion. Me të, shton se mbështetjen e tyre do të marë partia me të cilët janë në koalicion por pa konkretizuar për kë e ka fjallën, për besën apo pëdëshën. Ende nuk kam përgjigje, por shpresojmë se do të arrim marveshët diri në fund të këti muaj. Me pëdëshën, besën dhe pëdëshën, Atje ku kemi më shumë kandidat nga koalicioni ynë, ai që do të hyjë në rrethin e dytë, është logjike se do të ketë mbështetjen e të gjithë partnerëve të koalicionit. Por çfarë nëse në raundin e dytë në tetov hyjnë edhe kandidati i BDI-së edhe i Besës? Kandidatin e kujt do të mbështesë LSDM-ja, Arifin apo Kasamin? Zaefi rezervuar sa i takon kësaj çështjeje. Ende është heret për përgjigje rreth supozimeve të këtyta. Përgjigjja ime kësaj pyetjeje mund të shkaktoj vetëm problem në koalicionin tonë. Të ne shumica me ndonë se LSDM-ja do të hyrë në rrethin e dytë me kandidatin e aliancës, ende është heret për të folur teorikisht. Por nga besa thonë se nuk shojnë asgjë komplekse nëse votu e lsdm të votojnë për kandidatin e tëre. Ne besojmë se komunat ku do të garojmë kanë nevoj për ndryshime dhe nga këtu mbështetjen e presim nga populata. Sa i takon lësë dëmës, nuk shojmë asgjë komplekse që votuësit e tyre të votojnë lëvizën besa, pasi që njëherë kanë votuar, edhe ato jo molarë se para një viti në zgjedjet parlamentare. Për të tovëm me kandidat doli edhe për të shëja, ish kretari sa di do të garoj edhe për një mandat, pas pa uzës disa vjeqare. Ende nuk dje se kush do të jetë kandidati Koalicionit Aleansa për Shqiptarët Alternativa, por qarkullon emri i mjekut Ilir Demiri. dhe miri. Ndyshe lësë dëmëja tash më promovoj disa nga kandidatët për gjetjet lokale që do të mbaje në të torë. Petre Shilokovi do të garoj për qytetin e Shkupit, kurse në betej për mandat të dy do të hyjt Temelkovski në Kiselavot, Smilevski në Botel, Halimi në Aracin, Nikolov në Shtë. Shtip, kurse Gjorgjevski në Oher. Ndyshe në Komitetin e Fundit Ekzekutiv të Opsitarës vëmërot dë përmëne, fitin e kanë kalua 25 kandidatët cilë do të vrapojnë për postin kryetar komune, por emrat e tyre ende nuk zbulohen.